Çështja e shkëmbimeve territoriale midis Kosovës dhe Serbisë ka lindur që të nesërmen e mbylljes konfliktit dhe çlirimit të Kosovës në vitin 1999. Ka lindur që të nesërmen, ka një mori tezash dhe projektesh të kësaj natyre dhe nuk është e lidhur vetëm dhe thjesht para dy vjetësh me emrin e ministrit të jashtëm rus Lavrov. Po ju kujtoj, Paskal, një minutë, ti mund të kesh të drejtë dhe këtë që thua, por jemi në momentin që u bë konkrete, dhe që u bë konkrete janë këto rrethana. Por ajo që thua ti, ashtu si dhe teori të tjera, po se jemi të fushës tënde, po ta nisim ashtu që nga Hjere Çeku e dëvim të këta të tjera, prapë kemi shumë gjëra për të lafosur. Tani këtu kemi një projekt konkret. Dakor, flasim, po jo se, në origjin është një propozim i Lavrovit para dy vjetësh. Kjo është një tezë e vjetër, është hedhur përpara nga 20 vjeçare.